Një gjë duke të qartë se Vučić në mënyrë të vetëdijshme apo të pavetëdijshme me qëllim apo pa qëllim i dha një hapësirë kryeministrit Kuti të bëjë hapa drejt integrimit të veriut të Kosovës. Dhe fillimisht të dëboj grupet kriminale, pastaj institucionet paralele. Çfarë logjike do të kishte rishpallja e zgjedhjeve tash lokale të reja në veri të Kosovës, kthimin e sërbërve në policinë, mirë, si do të ishte kjo e mundur, apo di, edhe gjykatës në gjykatës aje di mirë që nuk ka, e verjut. Aje di mirë që nuk ka, pra aje e rritë stekën e kërkesave për të kapur disa gjëra minimaliste në përmjet presionin ndërkombëtar. Aje e di që qa ka humbur, ka humbur. E di aje dhe di ndëta. Dhe pika e kthimit, pika e vlimit, ishtë ngjarjet e vjetshme në Banjsk. Tani, aji për mundohet që të kthehet në tryezën e diplomacisë në përmjet 7-8 kërkesave dhe thot që po të kap një ose dy, pra kam arritur kërkesat minimale e kam rikthyre lojën. Pra, çështja është që... Cila është logjika e të kthyret mbrapa me kërkesa për të paradizitë? Po, sigurisht, sepse aji... Në politik, në aspektin politik, si mund të kuptojnë? Aji e gjenë veten, po, ka në aspektin politik, duhet të lexosh politikën e brendshme të Serbisë, po dhe politikën rajonale. Aji e gjenë veten që Albin Kurti dhe qeveria e Kosovës e kanë përzën nga Kosova. Ka qenë 25 vjetë Kosova, në përmjet instrumentave, në përmjet partive sërbë. Strukturave tjetë, paralele të ndryshme. Tani aji e gjenë veten që nuk është më në Kosovë. Shteti Kosovës e ka përzën. Dhe atëre do të rikthehet dhe për këtoj duhet të rritë besushmëria të sërbët. Sepse sërbët e Kosovës nuk po e ndjekin më. Bëri tentativën para dy javë, të blokonde, të qojnë protestat, kujtojnë që thatë, data 6 është limiti, do ndodhe kjo. Asgjë s'ndodhe. Gjithçka është nën kontroll, policia e Kosovës kontrollon gjithçka, madje unë ta kam thënë në studio që ata sërbët e veriut të Kosovës janë të kënaqur që më në fund nuk janë pengi këtyre banditëve. Të listës sërbe. Mund ta llogarisim që presidenti Vučić ka të shtuar në hapa duke dashur që ta dëmtoj Kosovën? Ata u nisën për të krijuar kushtet e një revolucioni të brendshëm serb brenda Kosovës. Dështuan totalisht dhe shumica e serbëve të Kosovës po ndjekin atë, po përfitojnë nga kjo klim dhe po ndjekin mënyrën më të mirë të mundshme për të integruar brenda shtetit të Kosovës dhe për të maksimalizuar këto rezultate. Ajo gjë që s'ka besuar Vučić, Vučić ka besuar që për faktin se ai injekton rreth 200 milionë dollarë në vit në Kosovë nëpërmjet dinarit. Sepse mos harro, ky dinar i kthehen në Serbi. Pra injektoi këtu dhe kthehen në Serbi, pra ky konsum i veri de facto ishte ekonomia e Serbisë. Ai ka menduar se këto 200 milionë do bëhet nami dhe njerëzit do çohen në luftë sepse do t'i mungojnë 200 milionë dhe nuk ka kuptuar që gjysmën e këtyre parave e rrëmbenin ata që ikën në Serbi dhe morën armët në Banjsk. Sepse veriu i Kosovës nuk ishte një demokraci. Ata katër kryetarët e komunave që vijeshin atje, vijeshin me gjuhën e kallashit të Radojçiçit dhe njerëzit Radojçiçit.